Në shqiptarët, rastësit, apo fatet, apo gjarët saktura... Ta tregojmë pak historinë e George Washingtonit si është? E tregojmë, në lidhën me Orientin, me Perëndorinë Osmane, mbetëm aty deri në 1912-ën, po dhe ishin detyruar që ndronim aty. Por duket qartë... Kemi lënë gjurmën tonë në krijimin e shtetit modern të Egjiptit, po doni, pa, si pjesë e Perëndorisë Osmane, me Metaliun, edhe me Shqiptarët... Pashkovasa në Liban, e tira figurat, mda, por tek personi që mbahet si një nga etrit themelues, presidenti i parë i Shtetit Bashkuar të Amerikës, George Washingtoni, ja po ja them unë atë. Thuhet se në vitin 1706, një çift shqiptarësh nga Peja morën rrugën dhe shkuan në Dubrovnik. Dhe nga Dubrovniku u nisën për në Amsterdam dhe prandaj me një anije përfunduan në Amerikë. Gruaja e këtij çifti ishte Mary Bala, e cila përfundoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe u bë gruaja e dytë e babait të George Washingtonit. Nuk më kujtohet për momentin emri i Augustine Washington, ishte, dhe u bë gruaja e dytë e Augustine Washingtonit dhe jo, e ngatrova pak, kërkoj ndjesë. E gjem. Nuk quhesh Mary Bala, kjo pjesa e çiftit bashkëshortor që u nis nga Peja, por Mary Bala ishte produkt e këtij çifti bashkëshortor që udhtoi nga Peja në Dubrovnik, nga Dubrovniku në Amsterdam, nga Amsterdami në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Produkti pra i këtyre ishte Maria Bala. Maria Bala u emri i saj u amerikanizua, u anglit. U bë Mary Bala. Mary Bala u martua pikërisht me baban e George Washingtonit.